nesër në orën 21 e Ente do të jetë një edicion krejtësisht i veçantë dhe me shumë peshë për Top Storyn. I zgjedhur Top Story, Top Channel më së pari të jetë, le të themi, zëri i një rasti tragjik për një student shqiptaro-amerikan Denis Preka, të cilin ne vendosëm të shkojmë në Detroit dhe ta shikojmë çfarë kishte ndodhur realisht, sepse ngjarja ishte kaq e pabesueshme. Që mund të ndodhte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që mund të ndodhte një djali thuajse ekselent për shqisat e mia dhe për këtë do që ka dëshmuar për të, një njeriu dhe një individ 22 vjeçar i cili ka bërë gjithçka në rregull në jetën e tij dhe jeton në vendin ku demokracia dhe rendi presupozohet që të jenë shumë herë më të sigurta se në Shqipërinë tonë turbulente, dhe ajo që i ka ndodhur Denis Prekës ka qenë një ngjarje humane shumë e rëndë, sepse nuk ka të bëj me njerëz të cilët nuk din, janë primitiv, nuk kuptojnë, jetojnë një shoqëri pa mundësi, jetojnë një shoqëri të varfër, jetojnë një shoqëri ku modelet janë vetëm këqija, siç thamë ne deri tani në tranzicionin e vet, është një shoqëri që frymzon mbar botën si ajo amerikane. Dhe Denis Preka, sepse po studionte, sepse donte të fokusohej në studim për të marrë rezultate gjithmonë më të mira, sepse po diplomohej në dy universitete, sepse kishte premtuar që do të ishte ai djali që të ëmën do ta bënte krenar, se kishte shkuar 2 vjeç emigrant i vogël duke ndjekur të ëmën të ndërtonte jetën, kërkon pilula për fokus që me sa duket në kolegjet dhe në universitetet e botës qën kanë një normalitet që për mua ishte një lloj risie për masa në të cilën që kanë të përhapura, Moll dhe Aderol. Kemi zgjedhur që këtë rast të shkojmë kaq shumë në thellësi, kaq shumë profesionalisht, ta ndjekim kaq shumë shpirtërisht, sa që unë ju sugjeroj me të gjitha, le të themi, mundësitë mia të ndiqni nesër këtë ekskluzive, ku Top Story dhe Top Channel janë drejtuar autoriteteve të policisë, të hetimit, të detektive, të majorit apo të guvernatorit atje, dhe kemi pasur në fakt një reflektim pozitiv në çështjen e tij, sepse autoritetet u përgjigjen me vijimin e hetimit dhe kjo është një nga pak, le të themi, ndjesitë e mira që morëm. Gjithçka tjetër ishte traumatike, por vlen për të parë me cilët djaj dhe demon sot përballet rinia globalisht. Me shembullin e Denis Prekës, ku ju do të shikoni në atë edicion të Top Story-t, edhe sa misionare ishte ikja e tij fatkeqësisht. Natën e mirë në Top Story, na ndiqni nesër në orën 21:00.